se gjykuat si patë mirë kësniqë. Ndër vite nuk ka shënuar ankesat e mija kur. Por ka shënuar gjithmonë që ka vetë ka dashtë. Dhe gjithmonë ka bërë shtyrjet e seancave. Kjo nuk ka vërtetë ti. Shumë vërtet. Ka dëshuar se e kemi procesin. Shumë vërtet, është pikërisht kjo. Po procesi e kemi. Po kish thosh procesin çu shtypi ashtu. Po çka? Sa vërtet po. As serioz më. Do më shënuar çashtu apo nuk do. Jo, nuk është sa. Jo, fjalë, po biçes. Prand, shënë çu. Por po shëndër gjithmonë çka ka dashur vetë. Po. Bile në seancën e fundit. E ka liruar të akuzuarin Rina Gjateri pa as edhe një arsyje. Jo, të shkri që ka kërgur. Më arsyetim shkri se... I cili kërkoj nga gjykata, që të njëtim ta liroj nga seansa, në arsyetim se do të merë shoqen e ti me fëmijë të vegjël të vogël në aeroportin e Prishtinës. Atkacion, atëherë do me një grejtë. Në aeroportin e Prishtinës, presin, tash vazhdo fjallë të duat. Dhe, presi, dhe, unë në tash. Këtë të fundit e thot vetë. Dhe, këtë fjalli të fundit i thot vetë. Jo, këto i tharë publikisht i thot në të rapë. Mirë, unë nuk e thash e thot ti. A i falë, a i thot i thot në fjallin, a ka tërgur në që ke për me shkuve në aeroport? Shkoj për... A e ka të thonë? Jo të mija, a e ka të thonë? Po mirë se zërbalin e kalu... Po kemi me përgjitëme me folë. Avokatët të thonë që kërë e tha, jo une. Ishtë lujta se ajtra në shkuve. Me kuptua po ka të thonë. Jo une që ishtë lujta. Unë së përthonë pa, a e kërkojnë sa më. Avokatë do të regojnë një rejtë. Atëherë pëse nuk ishe nuk ishe në saoncën e kalu me qënë vipa me pillin për jashtimin tamë? Pëse nuk ishe nuk këto? Pa jo, s'ke li për jashtimin. Una? Ja nuk e li, avokati se... Po bërë, fillim ka lip. A përshë? Seoncë edhe shkune... A përshë? Edhe shkune e poni njegur, dhe s'pak. Mësër... E poni njegur... Ullu ti, s'ke një... Avokati... Avokati i ki. Presje ta që ne ka lip. Kurse, që na, kurse, që ta sh... Qitë ati, kurse, unë, si i dëmtuar, para se të filloj shërtimi gjithësor, kam kërku... Mësër bërë, se përshkruj, kërkova,